nr. 2-2019, për fushat e përgjegjësisë administrative të zyrës së kryeministit dhe ministrive është nga zyra e kryeministit, pra e paraqitne, propozoi që rregulloria nr. 02/2019 për fushat e përgjegjësive administrative të zyrës së kryeministit dhe ministrive të ndryshohet me qëllim të rregullimit më të mirë të përgjegjësive administrative të zyrës së kryeministit dhe ministrive që ndërlidhet me nenën 36 rregullore. Për më shumë sa i përket këtij materiali e keni ndryshimi, e keni edhe materialin e hapi për diskutim. Nëse jo, atëre propozoj që të kalojmë në aprovim, është pra pika 2. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatoj pra se u aprovu e ndryshimi i dhe plotësimi i rregullores numër 02/2019. Jemi tani në pikën 3 të ditës, shqyrtimi i projekt uzimit administrativ për ndryshimin dhe plotësimin e uzimit administrativ për masat e veçanta për regjistrimin e pronës palojshme të përbashkët në emër dy bashkëshortëve, zyra kryeministit, do thotë qëllimi i hartimit të këtij projekt uzimi administrativ është ndryshimi dhe plotësimi i uzimit administrativ numër 03/2016 për masat e veçanta për regjistrimin e pronës së palojshme të përbashkët në emër të bashkëshortëve, të cilët rregullohet mënyra dhe mundësitë stimuluese për regjistrimin e pronës edhe në emrin e gruas si bashkëpronare për të siguruar pjesëmarrjen e barabartë të saj me burrat në të drejtën e pronës së palojshme si e drejtë themelore e njeriu të mbrojtur me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe me ligjin për barazi gjinore numër 05/L/020. Neni noni projekt uzimit administrativ bazik paragrafin e tokë fjallë që ky projekt uzim administrativ zbatohet për periudhën një vjeqare, nga dita hyrës në fuqi zëvendësohet me tokë fjallë që ky projekt uzim administrativ zbatohet për periudhën 3 vjeqare, nga dita hyrës në fuqi. Nëse dikush e kërkon fjallën për diskutim, urdhani, nëse jo, atëre propozoj që të kalojnë aprovim, kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatoj pra se u aprovu e projekt uzimi në fjallë, pra ndryshimi, ashtu si u paraqit në pikën 3, trendit ditës. Jemi në pikën 4, trendit ditës, shqyrtimi projekt uzimit administrativ për standarde minimale të aftësisë psikofizike për shofer të automjeteve, është Ministria Infrastrukturës, Ministri Pal Lekaj, Ministri Fjala për ju. Faleminderit, i nderuar kryeministër, zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra. Më lejoni që para jush të paraqes në pika të shkurtra projekt uzimin administrativ për standardet minimale të aftësive psikofizike për shofer të automjetëve dhe të kërkoj miratimin tuaj për të njëjtin. Me këtë uzim administrativ përcaktohen standardet minimale të aftësive psikofizike të nevojshme për drejtimin automjetëve për kandidatin i cili aftësohet për marrjen dhe vazhdimin e patentë shoferit, lëshimin e certifikatave shëndetësore, kryerjen e ekzaminimeve mjekësore, si dhe çështje tjera lidhur me to në zbatim të ligjit 05/L/064 për patentë shofer. Projekt uzimi administrativ është në mesin e prioritetit qeverisë Kosovës, me qenë se në këtë uzim ngritet cilësia shërbime dhe normat e sigurisë, kapacitetet profesionale, bëhet harmonizimi me aktet juridike të bashkimit evropian, si dhe forcohen normat e regjimit të ngasjes dhe përfundimisht mbrohen të gjithë pjesëmarrësit në trafikin rrugor. Miratimi i këtij akti do të mundëson të harmonizimin e dispozitave me rregullat dhe direktivat e bashkimit evropian për çështjet që kanë të bëjnë me patent shofer, përkatësisht me lëshimin e certifikatave shëndetësore. Ky projekt i uzimit administrativ është hartuar nga zyrat e Ministrisë së Infrastrukturës, Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Punëve të Mbrendshme. Si organ propozues i këtij uzimi administrativ, Ministria e Infrastrukturës, sipas dispozitave të rregullores së punës së qeverisë numër 09/2019, ka zhvilluar procesin e konsultimeve paraprake dhe publike konform nenit 7 të rregullores së punës së qeverisë. Projekt uzimi administrativ i është dërguar palëve të interesit dhe organeve relevante për komente. Pas përfundimit të gjitha faza për nxjerrje të aktit nënligjor, janë pjekur kushtet për miratimin e këtij uzimi. Në fund, duke konsideruar qëllimin e qeverisë së Kosovës për rritjen e sigurisë në trafikin rrugor, kërkoj miratimin e këtij uzimi administrativ. Faleminderit.
E dhe gjuhëm argumentimin e detajzum, ministrit, lekaj, e kërkon negocialen. Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim, kush është për, faleminderit. Votë kundër a ka, jo, abstenim, jo, konstatojmë pra se u aprovu e uzimi administrativ për standarde minimale, tafsis psikofizike për shofer të automjeteve. Jemi në pikën 5 të rendit të ditës e shqytimi i propozimit për ndryshimin dhe plasimin e vendimit qeveris nr. 15-38 të datës 29 mars 2018 të zyra kriminisit. Propozon që të miratohet propozimi për ndryshimin dhe plasimin e vendimit qeveris nr. 15-38 të datës 29 mars 2018 me qëllim zbatimit vendimit qeveris nr. 15-38 datës 29 mars 2018 propozoj që pika 2 vendimit të reformulohet si në vijim. Mjetet nga pika ne e këti vendimi ndohen nga shpenzimit e paparashikuara nën programi shpenzimit e paparashikuara me kodë 13.100 kategoria shpenzimeve të rezervës dhe transferohen në zyrën e kryminisit. Kodi organizativ 104 nën programi 10.600 në kategorin subvencionet transfere. Obligohet zyra e kryminisit, zyra për qeverisjet mirë për zbatimin e këti vendimi në përputhje me regulorën e Ministrisë Financave nr. 04/2017 mbi kriteret, standardet dhe procedurat e financimit publik të OJQ-ve, me hyrën në fuqi këti vendimi, shfuqizohet vendimi Qeverisë Republikës së Kosovës nr. 15/38 i datës 29/03/2018. Për ata që dojnë me ditë ma detaj, ka të bëj me një përkrahje që është bo bashkisë malazese, Ministria Financave ka sugjeru që për qitat kjo rrugë e veprimit në mënyrë që të holat më rinë të bashkësia caktume. E kërkon dikush fjallën, nëse jo propozoj që të kalojmë në aprovim, kush është për, faleminderit, votë kundër a ka, jo, abstenim, jo, konstatoj se u aprovu, pra, propozim ndryshimi për plasimin e vendimit qeverisë nr. 15-38 datës 29 mars 2018, jemi në pikën 6 të rendit ditës e shqytimi propozimit për themelimin e grupit punus për hartimin e koncept dokumentit për politikat bujësore dhe fiskale për prodhusit dhe për punusit e duhanit, zyra e kryminisit. Kjo tem ka qenë rendit ditës, ka qenë shtyme për një takim të radhës qeverisë. Zyra e kryminisit propozon që të miratohet propozimit për themelimin e grupit punus për hartimin e koncept dokumentit, për politikat bujësore dhe fiskale, për prodhusit dhe përpunusit e duhanit. Pas e provimin nga ana e qeverisë, obligohet grupi punusit të hartoj këtë koncept dokument në pajtim e regulohen e punës qeverisë dhe udhëzuesin për hartimin e koncept dokumenteve. Saj për këtë përbërës të grupi, e keni vendimin në material, pra kusë përpozu me qenë në këtë grup, e kërkon dikush fjallën lidhur me këte. Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim, kush është për, faleminderit, votë kundër a ka, jo, abstenim, jo, konstatoj që u aprovu, pra, propozimi për themelimin e grupit punus për hartimin e koncept dokumentit për politikat bujësore dhe fiskale, për prodhusit dhe për punusit e duhanit, në përbëjën, pra, që është paracit material. Jemi në pikën 7 të rendit të ditës e shqyrtimi i nismës për negocimin e marveshjes për punën fitim pruese, të antarëve të familjeve, të antarëve të një misionit diplomatik apo konsulor me qeverinë e Republikës Hungarisë, MPJ. Eftoj zemën shkryminisin, pra ministri i punëve të jashme, zotin Bexhet Pacolli, Bexhet fjala për ju. Faleminderit, kryeminister, i nderuar kryeminist, të nderuar kolegë, kom derin të ju informoj në pikat shkurta rreth nismes së Ministrisë e Punëve të Jashme për lidhjen e marveshjes ndërkombëtare për punën fitim pruse të antarëve të familjarëve të një misioni diplomatik apo postit konsulor të karrierës.
me qeverinë e Republikës së Hungarisë. Deri më tani janë nënshkruar dhe ratifikuar marrëveshjet të kësaj fushë me disa shtete të tjera si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Itali, Australi, Zvicër, Kroaci e tjera. Marrëveshja në fjalë, përveç rëndësisë që ka për stafin diplomatik të Republikës së Kosovës, është e rëndësishme edhe për shkak se ajo do të lidhet me një shtet mik me të cilën Republika e Kosovës synon të zgjerojë marrëdhëniet ndërshtetërore. Marrëveshja për punën fitimpruese të anëtarëve të familjarëve të një misioni diplomatik apo posti konsulor të karrierës ka për qëllim kryesor ofrimin e mundësisë për punë fitimpruese të anëtarëve të familjarëve të një misioni diplomatik apo posti konsulor të karrierës Republikës së Kosovës në Hungari. Kjo nismë është plotësisht në pajtim me ligjet në fuqinë e Republikën e Kosovës, andaj kërkoj nga ju që ta miratoni për të vijuar me procedurët të matuteshme, kushtetuese dhe ligjore të nënshkrimit dhe hyrjes në fuqi të kësaj marrëveshje. Faleminderit. Faleminderit, zonë kryeministër. Pacolli, e kërkon dikush fjalën për këtë temë, për nisën pra në fjalë. Nëse ju propozoj që të kalojmë në aprovim, kush është për? Faleminderit, votë kundër a ka? Jo, abstenim. Jo, konstatoj pas që u aprovua nisma për negocimin e marrëveshjes për punë fitimpruese të anëtarëve, të familjeve, të anëtarëve të një misioni diplomatik apo konsulor me qeverinë e Republikës së Hungarisë. Jemi në pikën 8 trendit ditës së shqyrtimit nismës për negocimin e marrëveshjes së grantit me Bankën Gjermane për zhvillim, KfW, për financimin e projektit për mirësimi ingrotore qendrore në Prishtinë. Pra është një projekt i njohur i kogjenerimit, është Ministria e Financave, Ministri është Ndërtim i Jashtëvend, Zëvendësministri Gashi. Zëvendësministri, fjala për ju. Faleminderit, zoti kryeminister, i nderuar kryeminister, të nderuar zonës kryeministra, të nderuar ministra, të nderuar zonës ministra. Ministria e Financave në vazhdim e bashkëpunimit të shkëlqyer financiar dhe teknik të realizuar ndër vite me donator bilateral dhe partner ndërkombëtar ka paraparë në nënshkrimin e marrëveshjes së grantit në mes të Republikës së Kosovës e përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Qeverisë së Luksemburgut të përfaqësuar nga Banka Gjermane për zhvillim për financimin e projektit për mirësimin ngrohtor të qytetit në Prishtinë. Ky projekt me rëndësi për qytetarët e komunës së Prishtinës tashmë është funksional dhe është realizuar me ndihmën e donatorëve dhe financuesve, siç është Qeveria e Luksemburgut, Qeveria Suedeze, Bashkimi Evropian dhe Qeveria Gjermane përveç Bankës për zhvillim KfW. Andaj, qëllimi i marrëveshjes për të cilën sot po kërkohet nisma është zgjerimi i rrjetit ekzistues të ngrohtores dhe për pjesë tjera të qytetit të Prishtinës. Vlera e projektit është 2.3 milion euro dhe në tërësi është grant që vjen si zotim për mbështetje nga Qeveria e Luksemburgut. Në këtë drejtim, nevojitet themelimi e ekipit për negocimin e kësaj marrëveshje ndërkombëtare, ekip ky i cili themelohet nga Ministri i Financave pas aprovimit nga Qeveria të kësaj nisme. Prandaj, duke e konsideruar arritjen e kësaj marrëveshje të jetë me rëndësi në përputhje me dispozitat e ligjit për marrëveshje ndërkombëtare, ju rekomandoj që të miratoni nismën për fillimin e negociatave për arritjen e marrëveshjes për projektin për mirësimi ngrohtores së qytetit në Prishtinë. Faleminderit. Faleminderit, zonës Ministër Gashi. E ndëgjuam argumentimin e zonës Ministër Gashi. E kërkon dikush fjalën? Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit, votë kundër a ka? Jo, abstenim, jo. Konstatojmë, abstenim, a ka? Jo, më falni. Atër konstatojmë që u aprovu pra nisma për negocimin e marrëveshjes grantit me Bankën Gjermane për zhvillim KfW, për financimin e projektit për mirësimin ngrohtor të qendrorë në Prishtinë. Jemi në pikën 9 trendit ditës e shqyrtimi i nismës për negocimin e marrëveshjes së grantit me Qeverinë e Republikës Federale të Gjermanisë për financimin e projektit shërbime financiare për krijimin e vendeve të punës në sektorin e bujqësisë, fondi për garantimin e kredive, është Ministria e Financave, zonës Ministrë Gashi, fjala për ju prapë. Faleminderit, zotit kryeministër, një nderuar kryeministër, të nderuar zonës kryeministra, të nderuar ministra, të nderuar zonës ministra.
Qeveria Gjermane përmes mbështetjes që ofruar financiare teknike për Kosovën, kësaj radhe përmes Bankës Gjermane për Zhvillim, ka paraparë ndarjen e mjeteve në vlerë për 6.5 milion eurove për rritjen e kapitalit të fondit Kosovar për garantimin e kredive, apo për projektin shërbimet financiare për krimin e vendeve të punës në sektorin e bujqësisë, fondi për garantimin e kredive 3, do më thonë është radhe 3 që financon këtë fond. Ashtu si se është theksuar, qeveria Kosovës si prioritet të saj, ka mbështetjen e sektorit privat, respektivisht ndërmarrëve të vogla dhe të mesme, përmes krijimit të kushteve për çështje më të lehtë në financa, sidomos për bizniset e reja dhe ato të cilat udhëhiqen nga gratë. Kjo marrëveshje është zotim shtesë i qeverisë gjermane për vitin 2017 për qeverinë e Kosovës dhe është faza e tretë që kjo qeveri mbështet fondin për garantimin e kredive. Këto mjete përmes Ministrisë së Financave vijnë në dispozicion fondit për garantim të kredive në fond të grandit. Në këtë drejtim nevojitet themelimi ekipit për negocimin e kësaj marrëveshje ndërkombëtare, ekip ky i cili themelohet nga Ministri i Financave pas aprovimit nga qeveria të kësaj nisme. Prandaj, duke konsideruar arritjen e kësaj marrëveshje të tetë me rëndësi, me përputhje me dispozitat e ligjit për marrëveshje ndërkombëtare, ju rekomandoj që ta miratoni nismën për fillimin e negociatave për arritjen e marrëveshjes ndërkombëtare në total prej 6.5 milion eurove për rritjen e kapitalit të fondit për garantimin e kredive. Ju faleminderit. Zonë ishe në Sheban, sa është totali i rezerva të fondi tani? Këtë fond, kur o kriju, është i kriju me lishë. Sot, nëse e dim, sa është? Sot është dikur rrëth 15 milion, është kjo hera e tretë që KVV-ja Gjermane participon në këtë fond në kapital, kuritet kapitalit, dhe basta ati kapitalit, ja për mërën vesh, për mërën vesh, pjesën tjetër. Dojnë, 15 plus 6 është ideja tani? Po, 21 dhe... Farëndirë qëmë, farëndirë qëmë, gjithë nishtë. Dikus tjetër, kërkon në një diskutim. Ate nësi jo propozojtë kalujem në aprovim, kush është për? Falimderit. Votë kunder a ka? Jo, abstenim. Jo, konstatoj pashe u aprovu e nisma për negocimin e marveshës grandit me Qeverinë Republikës Federale Gjermanisë për finansimin e projektit shërbime financiare për krimin e vendeve të punës, sektorin e bujqësisë, fondi për garantimin e kredive, 3, edhe i shprejmë falenderim Qeverisë Gjermane për këtë përkraje ndaj fondit për garantimin e kredive. Kalojmë në pikën e 10 rendit ditës shqytimi i nismës për negocimin e marveshës për financimin e projekti ekonomisë digitale të Kosovës në shacionin ndërkëntarë për zhëdhëm. Mirë se dje kemi qenë samitin digital, kështu që sot na po vazhdoj me digitalizim, që në ka Ministria e Financave, Ministri Shoktu, Zonës Minister, fjala për ju, Zonës Minister Gashi. Faleminderit Zoti Kryeminister, i nderuar Zoti Kryeminister, të nderuar zonës kryeministra, të nderuar ministra, zonës ministra. Në harmoni me procedurat ligjore që dalin nga ligji për marrëveshjet ndërkombëtare, Ministria e Financave ka pranuar përcimin nga Ministri i Punëve të Jashtme në mënyrë që sot para jush të paraqes për shqyrtim dhe aprovim nismën për negocimin e marrëveshjes financiare për kredim me Asociacionin Ndërkombëtar Financiar për financimin e projektit të ekonomisë digjitale të Kosovës, i cili do të implementohet nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Vlera e marrëveshjes në fjalë është 25 milion dollar amerikan në formë të kredisë shtetërore. Kushtet e kredisë do të përcaktohen gjatë negociata me ekipe të kreditorit dhe ekipin tonë negociator. Projekti parashet të implementohet në brenda 5 viteve. Objekti projektit në fjalë është përmirësimi i qasjes së shërbimeve cilësore të internetit, brezgjër në zonat e projektit. Njëkohësisht realizimi i këtij projekti do të avancojë qasjen e shtetarëve dhe institucione publike e akademike në burimet e një urrit, shërbimet dhe tregjet e punës online. Po ashtu, projekti do të shfrytëzojë mundësinë rajonale dhe globale të ekonomisë digjitale në fokus edhe në stimulimin e investimeve private në këtë sektor. Duke pasur në konsiderat rëndësinë dhe efektet e pritshme të projektit, ju ftoj që të aprovoni kërkesën për nismën e negociatave me Asociacionin Ndërkombëtar Financiar. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Gashi, e ndëgjum argumentimin e zëvendës ministrit Gashi. E kërkon dikush fjalën për diskutim për këtë temë. Nëse jo, propozoj të kalojmë në aprovim, pra të nismës në fjalë, kush është për?
Faleminderit. Vot kundera ka. Jo, abstenim. Jo, konstatoj se u aprovu e nisma për negocimin e marveshës. Në fjall, në pikën 10. Jemi tani në pikën 11 trendit ditës. E shqyrtimi i propozimit për emrimin e bodit drejtus të fondit për sigurimet shëndetsore. E shministria shëndetsis, ministri Urani Smajli, ministrë fjalla për ju. Faleminderit shumë, kryeministër. I nderuar kryeministër, të nderuar zonjës kryeministra, të nderuar kolegë ministra, në pajtim me rregulloren e punës së qeverisë së Republikës Kosovës, numri 09/2011, neni 9, paragrafi 1, propozohet që qeveria e Republikës Kosovës të merë vendim për emërimin e antarëve të bordit drejtues të fondit sigurimi shëndetësore. Ministria e Shëndetësisë është përkushtuar për sigurimin e qasjes së gjithë qytetarëve në shërbime shëndetësore, përmirësimin e indikatorëve shëndetësor në vend dhe sigurimin e mbrojtjes nga varfrimi për shkak të shpenzimeve për kujdesin shëndetësor. Në mënyrë që të arrijnë këto qëllime, Ministria është duke punuar në funksionalizimin e plot të fondit të sigurimeve shëndetësore dhe ky vendim sot është një hap i madh në atë drejtim. Sipas ligjit për sigurime shëndetësore, neni 28 paragrafi 8, antarët e bordit drejtues të fondit sigurimi shëndetësore i emëron qeveria në bazë të propozimit të institucione përkatëse të cilat përcaktohen me paragrafin 3 të këtij neni. Pas konsultimit me institucionet e cekura në ligjin për shëndetësi, për sigurime shëndetësore, ne i propozojmë qeverisë Republikës së Kosovës që të marrin këtë vendim dhe të hapin rrugë drejt funksionalizimit të sigurime shëndetësore. Faleminderit shumë. Faleminderit, Ministër Ismaili, e në gjumë argumentimin e venishit për bodin për sigurimet shëndetësore. E kërkon dikush fjallën, nëse jo, propozojt kalujem në aprovim, kush është për. Faleminderit. Votë kundëra ka, jo, abstenim, jo, konstatoj pra që u aprovue bodi drejtusi i fondit për sigurimet shëndetësore, i propozum pra si në vijem, pikën 11 nga Ministri Ismaili, jemi tani në pikën 12 trendit ditës, e shqyrtimi i propozim vendimit preliminar për shpronësim për interes publik të pronave të paluqve, qilat preken nga dërtimi i lokacionit të varezave, pra zona katastrale në Qavç, komuna Hani e Lezhit, është Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, është zëvendësministri Beshoja Fatmir Matoshi. Zëvendësministri, fjala juaj. Faleminderit, kryeministër, përshëndetje për gjithë kabinetin qeveritar. Bëhet fjalë për zhvendosje të një lokacioni të varrezave, i cili po e pengon vazhdimin e më të tjeshëm të segmentit C3, kyqja dogona i Hani e Lezit, në afërsit e Hani të Lezit, ku është identifikun një numër i madh i varrezave. Në këtë pjesë do të kaloj traseja autostradës dhe edhe për kunder punimit të disa variantëve teknike, gjatë fazës e projektimit nuk ka pas mundësi që të anashkaluan. Të gjitha procedurat me departamentin e shpronësimit janë kry, po ashtu ka pas një bashkëpunim të mirë të komunës, një vendim të kuvendit komunal, aprovim të ti nga Ministria e Administrimit shtetit lokal, ka pas një komunikim të mirë me komunitetin fetar, me bashkësinë islame, dhe konform kësaj, i propozojmë qeverisë të Republikës Kosovës që nxjerr vendim ekzekutiv me cilin miratohet vendimi preliminar për ligjshmërinë e procesit të shpronësimit për interes publik i pronave të paluqshme të pronarve dhe zotruesve të interesit që ndërlidhen me lokacionin e varrezave në Qavs të Hanit e Lezit. Faleminderit, zëvendës ministër Matoshi, në gjumë argumentimin e zëvendës ministrit, e kërkon dikush fjalën. Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim, kush është për? Faleminderit, votë kundëra ka, s'ka, abstenim jo, konstatoj që u aprovu pra propozim vendimi preliminar për shpronësim për interes publik në pronat ashtu si u paraqitën pikën 12, tani jemi në pikën 13, trendit ditës, e shqyrtimi nishmës për negocimin e marveshës për bashkëfinancimin e projektit CTEP për bashkëpunim teknik të vitit 2017 me qeverinë federale të Gjermanisë referuar si Kosira, min, është Kosira pra emri, ashtu është Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarsis, Ministri Besim Beçaj, Ministrë fjala për ju. Faleminderit, ndërruri, zotë kryeministër, zëvendës kryeministra, të ndëruar kolegë ministra, Ministria për Inovacion dhe Ndërmarrësi në harmoni me bazën ligjore dhe në koordinim me Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Ministrinë e Financave ka marrë nismën për negocimin e marrëveshjes për financim të projektit CTEP. Projekti CTEP është projekti financuar nga qeveria gjermane
në Kosovë dhe ka për synim krijimin e vendeve të reja të punës përmes promovimit të eksportit. Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë tani më janë ndakorduar për bashkëfinancim dhe zbatim të përbashkët të këtij projekti. Është fjala për bashkëfinancim në 3 vite ku qeveria përmes Ministrisë për Inovacion dhe Ndërmarrësi do të ndonë nga 1.180.000 euro në vetë dhe shumën e njëjtë do ta ndonë edhe Gizi. Këto mjetet të cilat doan nga Gizi janë grant dhe të gjitha procedurat e prokurimit dhe dispersimit të mjetet financiare do të bëhen përmes Gizit. Pra kemi një marrëveshje që është ndërkombëtare dhe pas aprovimit të kësaj nisme ministria konform bazës ligjore do ta formon komisionin për negocim të marrëveshjes dhe do të procedohet konform ligjit të Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë. Ju ftoj për aprovim të nismës. Faleminderit ministër Beça. Ndajum argumentimin e ministrit Beça, e kërkon dikush fjalën? Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim pra të nismës në fjalë, për negocimin e nismës në fjalë. Kush e kërkon? Kush është për, më falni? Faleminderit, votë kundër a ka? Jo, abstenim jo. Konstatojmë që u aprovu pra nisma për negocimin e marrëveshjes për bashkëfinancimin e projektit CTEP për bashkëpunim teknik të vitit 2017 me qeverinë federale të Gjermanisë të referuar si Kosira. Jemi në pikën 14 rendit ditës, që është edhe pika e fundit e rregullt, në të cilën pra parashihet qyrtimi i propozimit për ndarjen e mjeteve financiare për mbulimin e kërkesave të shoqatave të kategorive të dalura nga lufta e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, është Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale, Ministri Skënder Qica, Ministër, fjala për ju. Faleminderit zoti kryeministër, i nderuar zoti kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, kolegë ministra, të nderuar zëvendës ministra. Sot para jush prezantoj për shqyrtim propozim vendimin për ndarjen e mjeteve financiare në shumën prej 326.400 euro për mbulimin e kërkesave të shoqatave të kategorive të dalura nga lufta, si për shoqatën e familjeve të dëshmorëve të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, shoqatën e invalidëve të luftës së Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, si dhe për organizatën e veteranëve të luftës së Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Qëllimi kryesor i këtij vendimi është përkrahja financiare për rehabilitimin e familjeve të dëshmorëve, invalidëve të luftës së Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, si dhe funksionimi i tre këtyre shoqatave dhe degëve të tyre. Kjo përkrahje konsideroj se do ndikon në përmirësimin e jetës së tyre. Në këtë propozim, vendim janë integruar të gjitha kërkesat e kategorive të luftës, si dhe janë përcaktuar kodet nga të cilat do të sigurohen mjetet financiare sipas dakordimit me Ministrinë e Financave. Meqense është fjala për një vendim të rëndësishëm i cili do të kontribuojë në përmirësimin e jetës së këtyre kategorive, kërkoj nga ju të miratoni këtë propozim vendim. Faleminderit. Faleminderit ministër Reçica. Nëse dikush e kërkon fjalën, mirë, nëse ja. Po, zëvës ministri financave, zotë i flamë, Fatmir Gashi. Faleminderit, zotë i kryeministër. Unë e kisha vesh një sugjerim, vendimi të përmbajnë pikën dy ati vendimit që e patën për para, të jetë formulimi njëjtë, si në vendimin e përparshëm që kejmë ledhjes për kalu me 5.38 m, njëjtë të jetë formulimin në arsytimin e vendimit dhe pastaj nuk do të ketë problem, do të procedohet më të tjetë. Po procedurë administrative është përton që arsytimit dhe tjetë i njëjtë si pika 2 që e ndryshun vendimin 5.38, kur gjë tjetër, krejtë njëjtë, krejtë o në regu. Vesh arsytimi. Jëmë dakord, pra me këte kontribut të zëvesh ministrit, pra, me këte amandamentim të propozimit juj, nëse një dakord ju ministrë, mund të kalojmë votim. Po, po. Në regullë. Dikush tjetër kërkon fjalën? Kush është për? Faleminderit. Votë kundër. A ka? Jo. Abstenim. Jo. Konstatoj se u aprovu propozim vendimin fjalë për ndarjen e mjeteve financiare për mbulimin e kërkesave të shoqatave të kategorive të dalura nga lufta Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Jemi në të ndryshme 15. Nuk e kom paralajmëru, po nuk besoj që jeni të befasum, askush nga ju prezent këtu. Është diskutuar gjatë në gjitha nivelet e shoqërisë sonë për atë që njihet si faza finale e dialogut Kosovë-Serbi. Shfundi kishim edhe një tryezë nga
Zoti Naim Rashidi, biraje kishë qujtë finalja e madhe, ku diskutu nga lider politik, institucional, ndërkombëtar, po besoj edhe nga gjitha reflektimet që kemi, ka koha që qeveria e Kosovës pra t'i propozoj parlamentit një platform për dialogun final, platform të cilën deputetet e vendit mund t'a miratojnë si rezolut, në kuvend pa t'a fuqizojnë si rezolut, edhe sot e paraqes para jush këte, është do të thotë teksti i kësaj platforme ka preambulën, në preambul pra paraqitet shpjegimi i qëllimit të kësaj platforme, pra duke qenë përkushtuar për të ndërtuar një paqe të qëndrueshme në rajon dhe për marrëdhënie të mira fshinjësore në gjitha shtetet e rajonit, duke marrë parasysh unitetin politik që ekziston në Kosovë për antarësimin e shpejt Kosovës në OKB, në Bashkimin Evropian dhe në Paktin NATO, duke rikonfirmu se Republika e Kosovës respekton marrëveshjet ndërkombëtare dhe duke njohur anësinë e zbatimit tyre në pajtueshmëri me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe ndimit të saj, pra në bazë të nenit 65.1 Kushtetutës së Republikës së Kosovës, nenit 6.1 rregullore së Kuvendit të Republikës së Kosovës, mbledhjen penale të mbajtur, pa i propozojmë që një mbledhje të caktuar, ata të miratojnë platformën shtetërore. Platforma shtetërore e paraqitur prej nesh i ka disa pika që mund të jenë nene të rezolutës, në të cilat pra shpërfshi materia e cila i siguron Kosovës një proces jo vetëm të sigur, të transparent për para, por edhe një proces që është i gjithë përfshirës për gjithë spektrin politik, për gjithë vendimarrësit. Mund të hapim për diskutim, po me qenë se ky material kalon të deputetet dhe ata e kanë fjallën përfundimtare, propozoj pashtu që qeveria vendit me këte, nëse aprovon të platform, pashtu ta informoj zyrtarisht edhe prezidentin e vendit me këte platform të aprovu me sot, qëri një kalujme edhe parlamentit, dhe kësi soj pra institucionit e vendit, në këtë rast qeveria, prezidenca, parlamenti, të mujnë pas aprovimit të kësaj platforme, të mujnë me qenë sa më unike në punë për mbyllën pra për fazën finale të dialogut, që do të rezulton me njohje të pavarësisë Kosovës. Fjala është e juaja, kush e kërkoni, nëse me qenë se është një materie që vërtet gjithë jemi ndjeni dhe gjithë kemi kalu në për të dhe kemi pas diskutime edhe në veçevesh në disa raste me shumë për juve për këtë tim, sot mendoj se janë plëcu kushtet që të kalojmë në aprovim dhe t'i lusim pra parlamentin dhe deputetet që ta shqytojnë dhe ta aprovojnë. Po, ju lutë, mërda, minister, lekaj. Kush do që kërkoni fjallën, fjallën për ju? Falënderit, kryeministër, saj përket këti projekt dokumenti nuk kom do një vrejtje, por vrejtja është apo e procedojmë ne si qeveri, si dokument qeverisë, se këtu në ka arë nëmën të Kadri Veselit, kryetarit parlamentit. Dhe kështu që ne duhet më shku si dokument, projekt, propozim i qeverisë, jo i parlamentit këtu. Pra në këtë... Ministër, me drejtë, ne kemë vë përpike me hartu këtë dokument, që është nga sot, nga pas takimit qeverisë, pa ti kalon parlamentit, kuptohet është i qeverisë, kur përgatitet vendimi, ajo që shini në fund nuk ekziston, pra është vendimi i qeverisë vendit. Ju lutem. Njëta ke tema. Po, jo është i qeverisë, po kemi avansu pak se dëshirojmë i bo gati për parlament dhe kjo është arsyeja, na falni. Dokumente që në ka ardhë... Se e kishim këtë bisedë dhe me sekretariatin ma herët. Po. Farnetës dhe kryeministë, veç të pika 6, po thotë respektimin maksimal të unitetit politikë, nuk pësej që kemë nevoj me kvantifiku unitetin politik në maksimal edhe në minimal, kësha onë që është vesh unitet politik. Me e këtë fjallë maksimal, e? Po, femë njërë shumë. Ki drejt, ki drejt. Nuk... Në fakt, po,
Nëse doj me i dhanë atë kujdeshin e këtij dhe bën, po me gjatë e unitetit është unitet edhe, po prap, muj me... Me qenë që, shqyqoni, minister, gashi, edhe unë jo me ju, të thëndejten, nëse ka unitet, ka, mund tjetë qajtë që është, maksimal mesatar, po me që ky material ka me shku në parlament, dhe në parlament atër do kënë mundësin pashtu me diskutu, une, me sigurit deputetet do t'jenë ma kontribu se na, ata kanë me pas ma... Ma vullnet në umarë, shtu që po alohëm atyre, po alohëm atyre, që nuk beshoj, shqyqoni, kjo është një material, e qëri ja u mundëson deputetve të kuvendit, edhe parlamentit, edhe grupë partive politike, gjithve, me kontribun me pikpamet e veta. Ata nuk do t'ishte mirë me tjetërshu këte, pra, nëse kaloj në, shodi si me thonë, në një materje tjetër dhe, po kjo i dedikohet inqionëve të Kosovës në etapën që vjenë. Po inqionët e vendit, kërë përfasojnë Kosovën, do të keni bazë të këtilë. Pra, është e pa më ishe me shku në forma tjera për para. Po të lutëm, zërë shkuni që ozha. Zote Kryeministër, zote Zemës Kryeministër të ndrua kolegë të qeverisë, më dhe që platformat cilën e prezentojmë si qeveri, i ka tri qëllime madhore të cilat janë transishme për neve si vend. Fillimisht flet për njohje të ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë, që është pritja jonë e parë. Së dyti flet për atë që Kosova duhet të antarësohet në OKB, që është pritja jonë e dytë, dhe e sharon pashtu në njërë të mirë felt raportin tonë edhe me BE-në edhe me NATO-n përmes këti procesi. Tek respektimi unitetit politik maksimal, uniteti maksimal politik në Kuvend Kosovës shprejhet më të dhe vota. Dhe unë me dhe që është mirë me pas një vullnet për qeverisë Kosovës, ku ne mendojmë që aj unitet në Kuvend Kosovës do tjetë vërtet i plot, ka dalim me sasaj që ka është mas kritike më shtetje të një procesit, me sasaj që ka është vish unitet dhe unitet maj plot politik. Po mbi gjitha kjo pika e gjash që përmeni Zemës Kryeministri Gashi e ka pjesën më transishme se nëse qeveri kërkojmë që të ketë një mekanizm politik sësi të përvatsomi në një proces të tilë të dialogu dhe më mërmenet që është ftes për gjitha partit politike në koalicion dhe në opozit që tjenë pjesë të procesit. Kryeministri e tharë një do debatojmë në Kuvend të Kosovës, por këtë tekst realisht i përfshin gjitha ato që ka prejt Kosova në një dialog të til, është në mjafti qartë sa që të na kryin punë në Kuvend të Kosovës dhe të shumë e sësi do të mërim në fund të procesit. E kërkon fjallën dikush tjetër, nëse jo atëre propozojnë që të kalim në aprovim për platformën shtetërore, për finalizimin e dialogut, dhe mjetë Republikës Kosovës dhe Republikës Shërbis për normalizimin e mardhenjën mes dy shteteve, kush është për? Faleminderit, votë kunder a ka? Fali. Abstenim a ka? Jo. Konstatoj pra që u aprovue platforma shtetërore për finalizimin e dialogut dhe vetë Republikës Kosovës dhe Republikës Shërbis për normalizimin e mardhenjën mes dy shteteve, i përsedohet parlamentit, dokumentin kolegë të sekretariat ju kom të në majrët një tjetërsu, pa pas këtë arrun të element. Jënë lejmëru për fjallë, dy kolegë është Zënë Shkërnishi Hoxha edhe pastaj Ministri Rashim Demiri. Zënë Shkërnishi Hoxha, fjalla për ju. Të fandejët shumë, zëtë Kryeministër, të ndruar kolegë, ma herët të patëm një pikë të ranit të ditës se të konë patet shoferve, unë doa ta ngres një kërkes të ka hershme, cila pjesërisht është gjithë dhe pjesërisht kanë betë që gjithët, është tema njohje se patet shoferve në disa vendet antarët e bashkimit evropian, po në disa pjesë të botës. Ma vërmenet që Ministria Mbrëmshme Infrastrukturës e Jashtëmja dhe kushdo që mundet të ndihmojnë në proces, është mirë ta keni grupë punus, me që
ne kem një bashkëpunim me shtete dhe me shoqëri dhe me institucione ku njihen diplomat universitare, ku njihen gradat e ndryshme akademike, por nuk njihen patent shoferet. Më mërmene që është mirë që të adresohet kjo tim, nuk ka qytetari Kosovës i cili udhëton drejt venet të caktuar në Evropë që nuk e ka këtë shësim, dhe ka shumë të tilë të cilët janë të detyruar që të hyna për provime shtesë për patent shofer në vendet caktuar evropiane. Sigur se disa vende kanë probleme dhe leje në qarkullimit të kerëve, së domos kompani të autobusve. Ka kanë herë vendet të cilët janë shteset në vaja politikët Kosovës, po për interesat caktuara të kompanive të ndryshme shtetnore, jo shtetërore në këtë vende, pranimi lejes të qarkullimit apo i patent shoferve shëndruan një problem. Më përmene që është koha e fundi që ndoshta të shohemi se cilat vende kanë pranu, në cilat vende duhet të adresojmë dhe qëfar mund të bëjmë, po e nëziti këtë çështje me që patëm një pikë të rani ditës për patent shofer dhe u morëm atë pjesën shëndetësore, më përmene që duhet të kemë parasysh këtë pjesën ndërkombëtare. Faleminderit zonë kryeministër Hoxha, për fjalë është lajmëru zonë ministri Rashim Deviri. Uro, ministri. Faleminderit. Kryeministër, unë e s'kam diçka tjetër, vetëm me përshëndet takimi djeshme që keni pas me kryeministrin Bosnës Hercegovines, me Denis Zhvizdiqin. Besoj se kjo është një lajmë i mirë për krejt Kosovës, po saqërisht për komunitet boshnjak, edhe besoj se është një hapi i mirë për liria e levizjes se na duhet edhe neve edhe shtetit i Bosnës. Faleminderit shumë edhe njerë. Faleminderit, ministër. Ishte një takim shumë përmbajqor, tamam kemi qenë temë ashtu, i këmë bërë propozim ose Zotit Vizis, ose Zotit Izetbegovic, kur kanë mundësi me vizitu Kosovën, të të ishim dhe rumë. Besoj që do të shkojmë për para në qështjën e hekes pengesave për levizjet lirë në mes dy veneve, dy popujve tonë. Unë besoj që edhe Kosova do të merë liberizimin, pra një afat saktu në kohorës shpejti, për u pa që raporti për Kosovën ishte një raport pa e quj me plot evidencë të progresit, pa jo që është konkrete për ne do të ishte liberizimi vizave dhe preshim që në toja që po vinë, pra të arrim aty. Nëse dikush e ka kërku fjallën, është minister i ri për shpari janë, ta këtë në qeverisë për jafi fjallën, zotë i bejtu zgoshi, minister i janë, urno minister. Falënderit të ndërruar zoti kryeministër, të ndërruar zëvendës kryeministër, të ndërruar ministra, të ndërruar zëvendës ministra. Lejonit ju falënderoj për punën dhe shpresoj se do të kemi një bashkëpunim mirë në përgjësit që në presin. Sa për informimin tuaj, ne kemi marë iniciativa dhe shpresojmë se këto do të materializojmë. Radish me Francën që ndrojmë mirë patent shoferat. Nuk është sot që këtëm. Ti e kënë dëgju sot, minister, përgadit e shkurt, vish, në ajdit në abjena informatë që me bumë janë ishtu jeshim bashkëbisedim. Një përndirë vetëm se edhe me Gjermonin jemi në proces. Shumë mirë, ti tash e kënë dëgju pe i ti kolegës, kur dush një dit, në takim të arshën qeveris, bërë një studim krejtë që shë gjendja, mos flosim kështu parcialisht se nuk funksionon kështu, atër mbeshim në dialog. Kolegë, shpallin bëllu takimin e qeverisë, shfarëndirë.